Wildlife Albanian Photographers Manifesto. Misioni i shoqatës Wildlife Albanian Photographers me qendër në Kosovë është bashkëpunimi i të gjithë fotografëve shqiptar të zhanrit fotografik të jetës së egër, kudo ndodhe në përbot, me përqendrimin fotografimin brenda territorit të trueve shqiptare për mundësimin e dokumentimit dhe mbrojtjes së faunës si asnjëherë më parë, për nga cilësia të fotografuarit dhe paraqitjes artistike. Dimensionet udhëzuese në mbështetje të këtij misioni janë: dimensioni tekniko-artistik. Fotografia jo rrallë lëkundet mes dy planesh këndvështrimi, atë të vetdijes dhe pavetdijes, atë të reales dhe surreales, atë të teknikes dhe artistikes. Nga kjo perspektiv, shkrepja e fotografisë së këtij zhanri duhet pozicionuar dhe kuruar në dy plane, në atë teknik dhe atë artistik. Në planin e parë, kërkohet që fotografia të paraqesë subjektin e inkuadruar kristalisht qartë për të pasqyruar realisht çdo detaj përbërës dhe përshkrues të subjektit në objektiv. E si rjedhoj e bën të domosdoshme njohjen e teknikave të posaçme për realizimin e fotografisë së këtij zhanri, përfshirë këto edhe pajisjet dhe instrumentet të nevojshme për arritjen e këtij qëllimi në një nivel sa më të lartë. Në planin e dytë, kërkohet që shkrepjes së fotografisë të paraprijë tendenca e një prurjeje artistike të subjektit që tenton përcjellin estetike dhe emocionale të fotografit. Ky këndvështrim gjithashtu trajtohet si parsor, pasi që në të gjendet zanafilla vetë shkrepjes së fotografisë. Ky e fundit nis me perceptimin e syrit të lirë të fotografit dhe zhvillohet me dëshirën e konkretizimit të këtij perceptimi fillestar nga shkrepja e deri në realizimin dhe paraqitjen përfundimtare të saj. Ky plan na një jo vetëm me subjektin e fotografuar dhe teknikën e përdorur, por edhe me idenë, stilistikën dhe tendencat artistike të fotografit. Dimensioni mjedisor, element themelor në fotografinë e jetës së egër, duhet të jetë respekti dhe dashuria për faunën dhe ekosistemin e saj në tërsi. Ky element duhet të udhëheqë ambicien e fotografit dhe vetëdijshëm ta kushtozojë atë, që në përdorimin e kujdesshëm të lenteve të përshtatshme telefoto e deri në mbajtjen e distancës së duhur prej shpendit apo gjitarit në objektiv. Me qëllim mosqenimin e sjelljes së tyre të natyrshme brenda habitatit të tyre. Po ashtu, për çdo shpërndarje informacioni mbi vendodhjen e një habitati, duhen marrë parasysh pasojat e dëmshme të mundshme, e si rjedhoj parandalimi tyre. Informimi dhe studimi sjelljes së kafshëve të egra është një detyrë tjetër me shumë rëndësi që i bashkangjitet këtij elementi, pasi vetëm në këtë mënyrë fotografi fiton dhe ushtron sensibilitetin e duhur ndaj mjedisit dhe e trajton atë me përkushtimin e duhur. Dimensioni i unitetit. Bashkimi i të gjithë fotografëve shqiptar të jetës së egër në këtë mision pozitiv, sa naturalist e paqësor në tërësi, as edhe kombëdashës, i zhveshur nga çdo përfshirje politike apo interesa të njanshme. Natyrshëm thën çdo kufi të kushtzuar dhe forcon unitetin ton etnik në një nivel ndërkombëtar. Dimensioni filozofik. Teoria eudaimoniste e stoicizmit thot se kulmi i përpjekjes njerëzore ose fundi është eudaimonia, që do t'i thot lumturia ose lulzimi. Është pikërisht kjo filozofi që frëmëzon misionin e Wildlife Albanian Photographers, ndërsa në të dy shtyllat e saj bazë, virtytin dhe disiplinën. Në raport me fotografinë e jetës së egër, virtyti apo të qenurit i virtytshëm aplikohet në të gjitha proceset e përpikta të realizimit hap pas hapi të kësaj fotografie, të cilat bëjnë të mundur një shkrepje të vetme. Të qenit të virtytshëm është një qasje racionale dhe nëvojshme drejt përmbushjes së një misioni të tillë, dhe nuk mjaftohet vetëm të qenurit fotografi këtij zhanri,
por shtrihet edhe në përkatësitë e tjera shoqërore, sociale, profesionale dhe ato qytetare. Disciplina në të njëjtën kohë aplikohet në të studiuarin e këmbëngulshëm dhe përditësimin e vazhdueshëm që realizimi i këtij misioni kërkon pa hequr dorë. Stoikët besonin se përparimi drejt këtyre qëllimeve fisnike është jo vetëm i mundur, por se përbën gjithashtu një urgjencë domosdoshmërie drejt lumturisë. Këto dimenzione udhëheqin aspiratën dhe mundësinë e shoqatës Wildlife Albanian Photographers drejt dokumentimit, mbrojtjes dhe prurjes artistike të faunës shqiptare, ndërmjet artit të fotografisë së jetës së egër. Këto dimenzione udhëheqin aspiratën dhe mendësinë e shoqatës Wildlife Albanian Photographers drejt dokumentimit, mbrojtjes dhe prurjes artistike të faunës shqiptare, nëpërmjet artit të fotografisë së jetës së egër.